Tashmë është e qartë se jemi në kohën e llogarive. Kush është me Sali Berishën dhe kush me Lulzim Bashën, pas kuvendit të 11 dhjetorit apo vendimeve të Këshillit Kombëtar të PD-s. Arsyeja se përse të gjithë presin një përplasje për të marrë Selin e PD-s konsiston pikërisht në faktin se asnjëra prej palëve nuk e ka legjitimitetin apo besimin te pala tjetër, e që rrjedhimisht kemi dy palë tashmë të kundërta që kanë si qendra nevralgjike Lulzim Bashën dhe SBA-n e Sali Berishën kundër SBA-s nga ana tjetër. E në këto dy panorama të ndryshme të kampeve përballë mund të bëhet një identikit i pjesëve që përkrahin palët. Le ta nisim me atë që përkrah Sali Berishën. Është pjesa më e zhurmshme, më e dukshmja e natyrisht më e zellshmja. Nëse shihet i gjithë filmi i kuvendit te Arena Kombëtare, mund të krijohet një ide se kush janë mbështetësit e Sali Berishës. Në radhë të parë janë ish drejtuesit e pushtetit të Sali Berishës në dy kohët që ai ka qeverisur vendin. Në radhë të dytë janë kundërshtarët e Lulzim Bashës, të cilët gjithsesi e kanë një lidhje me pushtetin e Berishës, por ka nga ata që kanë qenë pjesë e pushtetit të PS-s, si ish drejtor dhe ministra të Nanos që sot janë me Berishën. Thelbi i gjithë kësaj trupe është se ky grupim është ndikues dhe amalgam, por nuk është se ka një lidhje kimike me shoqërinë. Është një armat berishiane, por që në shoqërin nuk kanë as afërsi dhe as ngjitje. Pse është kështu? Grupi i Berishës mund të arrijë një majorancë brenda PD-s apo ndoshta edhe brenda opozitës, pra popullit që është antagonist kundër Edi Ramës, por nuk ka asnjë shans të marrë elektorat gri. Por ky grup nuk arrin të kalojë vijën e kuqe të ndarjes së shoqërisë në vend, vijën anti-Berishës. Konkretisht, nëse Berisha merr PD-n, nuk mund të marrë Shqipërinë. Po a e merr Lulzim Basha këtë pjesë? Sot jo, por më përpara Lulzim Basha ka tentuar, madje edhe ka pasur mbështetjen e Sali Berishës si një alternativë matangardhit. Modeli është 2011-a kur kandidoi dhe e mori Bashkinë e Tiranës, natyrisht me vështirësi dhe mendimin e Berishës, por thelbi është se Berisha nuk e kalon vijën darse dhe Basha e ka kaluar. E këtu realisht është debati. Lulzim Basha sot ka dalë kundër Sali Berishës, ka kundër të gjithë fanatikët e mentorit të tij, por mund të ketë pro nesër ata që nuk e duan doktorin. Nga ana tjetër, Berisha ka një grup që është një mishi huaj në shoqëri, është thjesht një mas që i shkon mbrapa tij deri në vetvrasje. A e pranon shoqëria këtë mas? Historia e ka treguar që jo. Madje edhe më 25 prill PD nuk e kaloi cakun më shumë prej Berishës se sa prej Bashës, edhe pse ata ishin bashkë derisa kreu i PD-s përjashtoi paraardhësinë e tij. Ku mund të shkojë një mas berishiane në shoqëri, maksimumi deri në një konflikt, quaje sa të duash edhe të fortë, por në fund do të konsiderohet si pjesë ekstremiste. Kaq është, kurse pjesa tjetër, pra një opozitë që edhe mund të hapet, natyrisht në kushte të caktuara, ka shumë gjasa të votohet. Shkurt, shqiptarët në shumicë mund të amnistojnë Lulzim Bashën, por Sali Berishën asnjëherë. E kanë treguar që nga korriku i 92-shit, që kur ky i fundit ka humbur përgjithmonë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.